Së nderuar, i mirë kthyer sërish së bashku në studio. Sapo ka nisur në këtë moment edhe protesta e sindikatës së pedagogëve, është fjala e zotit Sandër Kovaçi, kreu i sindikatës. Së ndiqim së bashku. Me drejtues përkatësisht dhe ambasadave të vendeve mike që kanë kontribuar për arsimin e lartë dhe arsimin tërësi në Shqipëri. Atëherë letër hapur drejtuar presidentit të Republikës së Shqipërisë, kryetarit të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, kryeministit të Republikës së Shqipërisë, kryetarit të Komisionit të Arsimit dhe Medias, kryetarëve të grupeve parlamentare, për djeni ambasadës së Bashkimit Evropian, ambasadës së Shteteve Bashkuara të Amerikës, ambasadës së Mbretërisë Bashkuar, të gjitha ambasadat e vendeve të Bashkimit Evropian të akredituar në Republikën e Shqipërisë. Të nderuar, prej më së dy javësh trupa akademike, ndihmës akademike dhe ajo administrative e institucionet e arsimit lartë publik në Shqipëri kanë filluar një protestë e cila kanë fokus për mësimin e gjendjes ekonomike dhe klimës akademike në institucionet e arsimit lartë publik në Republikën e Shqipërisë. Mbështetja financiare e shtetit për institucionet e arsimit të lartë publik ndikon drejt për drejti në zhvillimin bashkëkohor të shkencës, teknologjisë, panoramës ekonomike, sociale të vendit, si dhe në ambicet e rinisë shqiptare për një edukim universitar sipas standardeve europiane. Gjykojmë se mungesave mendjes dhe mbështetjes financiare për një kohë të gjatë nga gjitha qeveritë kanë ndikuar në largimin e rinisë nga vendi në kërkim të një edukimi cilësor. Me të njëjtat motive është larguar gjithashtu një pjesë e stafit akademik drejt vendeve të zhvilluara. Shpopullimi i vendit dhe boshatisja auditorëve të universitetit është tashmë një çështje e njohur me shtrirje kombëtare. E vetëdijshme për misionin e saj në edukimin e rinisë studentore me vlerat më të larta të humanizmit dhe dashurisë, si dhe rolin e saj të pazëvendësueshëm përgatitjen e specialistëve të gjitha fushave të zhvillimit ekonomik, social e kulturor të vendit, me ndjenjen e lartë përgjegjësisë dhe të seriozitetit, trupa e punojësve të universitetit publike e përfaqësuar nga sindikata punojësve të universitetit të Shqipërisë i është drejtuar qeverisë së Republikës së Shqipërisë me disa kërkesa karakterit ekonomik, administrativ dhe ligjor, të cilat kanë për qëllim ndryshimin e kësaj panorame mjaft të trishtueshme të gjendjes së arsimit të lartë në Shqipëri. Megjithëse kërkesat e SPSH-s janë të karakterit ekonomik dhe financiar dhe ashtak politik, qeveria është përpjekur të konsiderojë ato si kërkesa me nxitje politike, me qëllim delegitimin e tyre dhe lënjën pas zgjidhur të problematikës së arsimit lartë publik. Një pohim i tillë reflektohet edhe në reagimin e qeverisë me rritjen me 7% të pagave të punonjësit të stafeve akademike, e cila nuk mbulon as indeksimin e inflacionit për vitin 2022, duke mos mundësuar kështu një trajtim financiar dinjitoz për punën e punonjësve të arsimit të lartë publik. Sindikata punonjësve të Universitetit të Shqipërisë ritekson se çdo kërkesë paraqitur në formën e peticionit ka si synim rritjen e cilësisë së arsimit të lartë publik, frenimin e largimit të trurit nga Shqipëria dhe ofrimin një edukimi sa më cilësor për brezin e ri. Motoja e protestave tona është dhe do të vijojë të jetë arsimi i lartë publik prioritet strategjik kombëtar. Me anë të kësaj letre të hapur, synojmë të informojmë të gjitha përfaqësitë diplomatike të vendeve mike dhe partnerëve të Shqipërisë, si një ndër aktorët më të rëndësishëm mbështetës me financime për arsimin e lartë publik, duke kërkuar në të njëjtën kohë vijimin e mbështetjes për përmirësimin e situatës aktuale dhe futjen e arsimit të lartë publik në rrugën e progresit. Kryeministrit të Shqipërisë i kërkojmë të ndalojë intimidimin ndaj drejtuesve të sindikatës së Universitetit të Shqipërisë dhe trupës akademike dhe trajtojmë me seriozitet maksimal kërkesat që kanë për qëllim përmirësimin e gjendjes në arsimin e lartë publik si e vetmja mënyrë për rikthimin e shpresës dhe frenimin e shpopullimit vendit. Jemi të gatshëm të bashkëpunojmë me gjitha institucionet publike për të vendosur rrugën e zgjidhjes trajtimin me seriozitet kërkesave çështjeve që lidhen me arsimin e lartë publik dhe vënien në fund të bojkotit procesit mësimor me qëllim kthimin sa më shpejt të trupës akademike në auditore. Sindikata e punonjësve të Universitetit të Shqipërisë, Tiranë, me 24 tetor 2022. Faleminderit. Tani ftojmë një pedagoge, një profesoresht asociuar, Albana Deda nga Fakulteti Historisë, Filologjisë, Universiteti i Tiranës. Profesoresht, jemi mirë pritur. Si për herë. Të nderuar kolegë, me thënë të drejtën kur më thanë të marë fjallën sërish në këtë podium a ishtë të nderuar, isha në një pozitë të vështirë,
pasi nuk i kisha menduar kur që do të na ofrojë ky lloj qëndrimi nga pala tjetër dhe situata do të zgjatej kaq shumë. Kjo jo sepse unë nuk jam pjesë e këtij realiteti dhe nuk kam parë si janë trajtuar revoltat e shtresave të ndryshme sociale, por mendova se me ne nuk do të guxonin ta kishin këtë lloj qasjeje. Pastaj u kujtova se në mes tyre nuk gjen më pedagog, njerëz kulturës së dijes, profesionistë të vërtetë që të mund ta trajtonin situatën me terma më serioz, me shqetësim profesional e human, duke të ndonë të kuptojmë se ata janë seriozisht të shqetësuar për situatën dhe shqetësimet tona reale, pavarësisht mundësive që ofrohen. Përkundrazi, nëse analizon diskursin e gjithë kësaj situate që drejtohet fatkeqësisht nga një person, kur në fakt duhet ishin grupe pune që duhet të debatonin me shifra dhe me fakte, vëre se përveç formulës se jemi në krizë, a thua se 20 vjetë kemi qenë në krizë, nuk jepet as një argument tjetëri debatushëm lidhje me kërkesa tona. Po harova, ka me shumit struktura kërcnuse alla quna shtëfort të tipit janë me në pakic, nuk e meritojnë emrin që kanë, kanë ikur në drejtim të paditur, do t'ju bëjmë veting, etjer, që në thelb dëshmojnë dy gjëra. Së pari, ky lloj diskursi reflekton ndjenjë e theksuar të inferioritetit ndaj nesh. Së dyti, ai dëshmon mungesën e argumentit dhe dëshirës për të ulur, dëgjuar dhe bashkëpunuar për zgjidhjen e problematikave të paraqitura nga ne. Ata e dinë mirë se ne kemi të drejtë dhe se ata nuk kanë argument të qëndrueshëm. Po sjellja e këtij diskursi tyre që mundohet na imponoj unin e dikujt pa hyrë në debat diskutimi, arsyetimi, përqasje, analize dhe bashkëpunimi, shenja të pastra të neodiktaturave janë simptoma të qarta të situatës delirante që jetojnë. Gjithsesi, ky lloj jargoni nuk ka asnjë lloj ndikimi te ne, pasi kërkesat tona janë të drejta dhe legjitime. Ata janë pohuar madje edhe nga rektori i Universitetit Tiranës në takimin që u mbajt së fundi nga kryeministri, i cili pohoi, citoj: "Nevoja për të rritur kontributin e shoqërisë në arsimin e lartë është e domosdoshme." Në këtë mënyrë ai artikulon se ka nevoja të domosdoshme që të rritet financimi për arsimin e lartë, pra të rritet buxheti për të, madje duke e thënë cop: "Në kërkimi shkencor do para." Në fakt çfarë po kërkojmë ne? Në thelb rritjen e buxhetit për arsimin në 5%, rritje kjo që do ndikonte direkt edhe në paga, edhe në kërkim shkencor dhe në infrastrukturë të tjera, pra në ndryshimin e vizionit në lidhje me arsimin në përgjithësi e arsimin e lartë në veçanti. Së dyti, po rektori i Universitetit Tiranës informoi se universiteti që kryeson është në proces akreditimi, që do të thotë se nuk ka një hartë të qartë të dhënash as për të analizuar situatën. Në këtë mënyrë, gjithçka që thuhet është komplet në kuadrin demagogjisë, me synim denigrimin ton pa fakte. Reagimi i ministres të rankimi është emergjent, pavarësisht se nuk është shkruar akreditimi, që do të ishte edhe procesi normal i vlerësimit secilit universitet, na pohoi një fakt. Së pari, ai rankimi nuk është kryer, madje as grupet e punës nuk janë mbledhur, që pastaj me faktet na thonë se në cilin vend jemi në këtë rankim. Atëherë, mbi çfarë bazë do na shkrasojmë me të tjerët kur këto procese nuk janë kryer? Pra gjithçka që flitet sërish është në kuadrin e demagogjisë. Nga ana tjetër, një diskurs i tillë dëshmon sërish se realisht nuk ka një vizion të qartë të mirëmenduar në lidhje me situatën aktuale dhe atë që pritet vi në lidhje me arsimin e lartë. Pasi ky i fundit nuk është prioriteti kësaj klase politike, por gjithçka kryhet mbi bazën e diletantizmit, protagonizmit dhe demagogjisë. Edhe në këtë rast mund të referohemi sërish fjalës së rektorit të Universitetit Tiranës, që pohoi se në komunitetin evropian nuk shkohet me deklarata, por me standarde. Nga ana tjetër, të habit fakti se si ka mundësi që kjo situatë njihet kaq mirë, dihet dhe madje pohohet kaq mirë nga instancat tona drejtuese, dhe nuk sjell asnjë lloj reagimi ndaj nesh dhe kërkesave tona ekzistenciale. Në fund të fundit ne jemi ata që i kemi votuar, pikërisht për të qenë përfaqësuesit tanë si dhe mbrojtësit të interesit tonë dhe universitetit në tërësi. Është e pakonceptueshme për mua që vetëm 50 metra mbi ajrore të jenë një pjesë e konsiderueshme e pedagogëve të universitetit tim dhe unë të mos reagoj. Natyrisht që është e kuptueshme se rektorët kanë komunikuar me dekanët, por mirë do të ishte të inspektonin dhe sallat e leksioneve, seminareve dhe të pyesnin dhe studentët për të parë realisht se çfarë mësimi është bërë në javën që kaloi. Është për të ardhur keq se një mënyrë e tillë komunikimi mos janë ndërmend një situatë që më ka ndodhur kur isha 22 vjeç dhe sapo kisha filluar këtë punë. Në atë kohë një ish rektor dhe shumë ish të tjerë sepse i kaloi gjitha fazat, më pohoi dhe frymën që un kam hasur fatkeqësisht rëndom në universitet për gjithë këto vite. Demokracia është deri në momentin kur bëhen zgjedhjet.
Një postulat i tillë, cilin besoj se cili prej nesh e shet reflektuar në komunikimin veprim rëndom aty ku punojmë dhe që po na përplasen fytyrën në këto ditë proteste, dëshmon gjendjen alarmante të universitetit tonë. I kapur nga metastazat e klaneve tashmë të njohura mirë, a i shfaqet në një kolaps, jo vetëm profesional, por dhe human prej vitesh. Protagonistët e ti janë imazhi që përmenden veç se përndërim karrikesh, jo vetëm në ngritje, por ironikisht edhe në zbritje. Mande duke krijuar dhe kastat që do të trashëgojnë dhuntit e tyre në thonjza, të admirushme edhe nga personazhet e Dickensit. Gjithsesi, pavarësisht saj situate, unë mendoj se kjo protest në cilën kam njohur kolegët mrekullueshëm, me kurajo, me argumente, me artikulim, po shërben edhe si ndërgjegjësim për secilin prej nesh, se duhet kishte filluar një kimioterapi prej kohësh në universitet. Zgjedhjet në universitet janë në 2024-ën dhe unë personalisht nuk do të jem pjesë e procesit zgjedhor ose do votoj kundër çdo kandidaturë që nuk ka qenë pjesë e kësaj proteste, që nuk ka firmosur këtë peticion në të cilin reflekton jo vetëm nevojat tona ekzistenciale, po dhe të universitetit në tërësi. E di sa ata i kanë numëruar votat dhe mbase një vot nuk ju prish punë, por unë me zinë na çojnë. Por në shumicën e rasteve nuk na çojnë. As nuk e çajnë kokën. Në vend të qetësuesve, na bëjnë ujë të distiluar. Të paraburgosurve që punojnë, nuk ja u njohin ditët e punës, i mashtrojnë. Liri veprimi nuk kemi fare, vetëm kati i tretë, te godina A, ka liri dhe kati i dytë, te godina B. Ne jemi